shkruan Mehmet Prishtina. Sot në këtë ditë të shenjtë për kombin ton, Vlora dhe Vlonjatët po e mirëpresin në mesin e tyre kalorësin e pavarësisë nga Kosova, heroin ton kombëtar, I sa buletinin të derdhur në bronz. Një komb është I përparuar jo vetëm për shkak të zhvillimit ekonomik e teknologjik në ditët e sotme, por edhe për shkak të qëndrimit që mban ndaj së kaluarës. Sa më dinjitos të jetë ky qëndrim, aq më e sigurt është ardhmja e kombit. Ne sot në Vlorë bashkë me vëllezërit Vlonjat, në krye me krerët e bashkisë, po dëshmojmë se jo vetëm që nuk e kemi harruar të kaluarën tonë të mbushur me plot sakrifica e sfida, por po ulëm porosi brezave pas nesh, se liria dhe pavarësia jon kombëtare u bën pjesë e pandarë gjeografisë son etnike. Duke përfshirë edhe vizet shqiptare në Kosovë, Maqedoni, Maltëzi, Kosovë Lindore e deri në skajet më të largëta të Çamërisë. Pra, ne sot po dëshmojmë se jo vetëm që nuk e kemi harruar heroin ton kombëtar I sa buletinin, por po duam që emrin dhe veprën e tij ta përjetësojmë në këtë shtatore, e cila do të jetë simbolika më e qelluar e evokimit të aspiratave tona të përbashkëta kombëtare. Pushtin që po e vendosim sot këtu do të jetë edhe një orë mësimi më shumë për nxënësit e shkollave të Vlorës, sepse sa më shumë që ata të dinë për I sa buletinin, sigurisht që do dinë edhe për Kosovën dhe gjithë viset shqiptare në Ballkan, të cilat kush më shumë e kush më pak kontribuan në pavarësimin e Shqipërisë më 28 nëntor 1912. Akti finali I pavarësisë së Shqipërisë pati edhe zhvillimin paraprak të ngjarjeve të cilat rrodhën jo gjithmonë ashtu siç e deshën shqiptarët, sepse në aktin e pavarësisë munguan edhe disa figura të shquara televizjes son kombëtare, të cilët kishin qenë promotor të pavarësisë. Me këtë duam të themi se Isa Boletini nuk ishte I vetëm në karvanin e gjatë të përpjekjeve e sakrificave për shpalljen e pavarësisë, por krah për krah me të ishin edhe Hasan Prishtina, Idris Eferi, Baram Curri e shumë emra të shquar televizjes son kombëtare. Por në aktin e pavarësisë ata munguan dhe siç e dini kjo ndodhi si pasoi e zënies peng të tyre nga ana e serbëve vetëm pak javë para shpalljes së pavarësisë, konkretisht më 14 tetor 1912. Prandaj Hasan Prishtina me shokët e tjerë atë ditë të shenjtë të shpalljes së pavarësisë, jo vetëm që mungoi, por la të hapur një detyrim toni ndaj tij, të cilin shpresoi që së shpejti do ta përmbushim. Hasan Prishtina atë ditë mungoi, por nuk mungoi fryma e bashkimit që ai e kishte kultivuar në mesin e bashkëluftëtarëve e bashkëmendimtarëve, si në aspektin e mobilizimit të përgjithshëm në kryengritjet anti-osmane, ashtu edhe në idenë sublime për liri dhe pavarësi kombëtare. Idetë madhore të Hasan Prishtinës ishin të pranishme edhe më 28 nëntor 1912, por mos prania e tij fizike na obligon gjithë neve që ta rikthejmë figurën e Hasan Prishtinës në vendin ku e meriton, në sheshin e pavarësisë në Vlorë, krah për krah sa buletinit dhe heronjve të tjerë të kombiton. Pra, ashtu siç jemi të akorduar me krerët e bashkisë së Vlorës, Hasan Prishtina në një të ardhmë të afërt do t'i bashkohet korifejve të kombit në Vlorë dhe shtatori e tij do të bëjë edhe më kuptim plot kujtimin për gjitha sakrificat që janë bërë në shërbim të lirisë dhe pavarësisë së kombit ton. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.